Komision e Pavarur i Kualifikimit, Çelsa Hansen. Prokurori Ibrahim Dragjoshi u gjet nga vettingu në pavundësi financiare për ndërtimin e një shtëpie trekatëshe në tokë shtet në zonën e Paskuqanit në Kamëz. Madje KPK evidentoi se Dragjoshi në kohën e ndërtimit të shtëpisë, tashmë të legalizuar, kishte kryer kundravajtje penale në zënien e truallit. Shkarkimin nga detyrat e zotit Ibrahim Dragjoshi. Shtëpia dhe bilancet negative në blerjen e dy automjeteve i kushtuan Dragjoshit shkarkimin nga detyra ndonse në dy komponentet e tjerë të vlerësimit, ato të pastërtisë së figurës dhe aftësive profesionale. Prokurori me një eksperiencë prej dy dekadash në sistem rezultoi i pastër. Ndërkohë për drejtuesen e prokurorisë së Pogradecit Dorina Beko, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi konfirmimin në detyrë, megjithse u evidentuan disa pasaktësi e mospërputhje në deklarimin e pasurisë. Beko u vlerësua pozitivisht për pastërtinë e figurës dhe profesionalizmin, ndërsa prej kohësh seancat e vettingut po zhvillohen në masa të rrepta anti-Covid.